Kryeministri i Serbisë Milosh Vucevic ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po bën gjithçka që mallrat serbe të mos hyjnë në Kosovë dhe se po bëhen inspektime të gjata të panevojshme vetëm për të bërë njerëzit nervozë dhe për të bërë të pakuptimta gjithçka që thuhet se është rënë dakord. Patkejsisht gjithçka po shkon keq. Kurti pranoi, firmosi, por në thelb po bën të kundërtën, tha Vucevic, duke u përgjigjur pyetjes së një gazetari për të komentuar radhët e gjata kilometrike në Merdar, ku Prishtina së fundmi miratoi hyrjen e mallrave serbe. Ai rikujtoi se Kurti kroi probleme edhe me Ceftan dhe hyrjen e mallrave serbe në Kosovë dhe se më vonë ndryshoi këtë vendim duke pritur lëvdata dhe tha se është i bindur se Kurti nuk do të lërë mallrat serbe të kalojnë për Jerin dhe Brnjak. A i po justifikohet se nuk ka skanera dhe hedh dyshime se bashk me mallrat ne kush e di se çfarë mund të dërgojmë tjetër për serbët në veri të Kosovës. Gjithçka, tha Dačić, po bëhet për t'u vështirësuar jetën normale serbëve atje.